Aktori i njohur Brad Pitt ka nisur një tjetër histori dashurie, këtë herë me Ines De Ramos. Dysh janë ndoqën së bashku nga lane 12 vjetore të Art Film të Lakma, në Los Angeles, ndërsa fotografuan në këtë ngjarje, shumë afër me njëri tjetrin. Pitt dhe Ines kanë një kimi shumë të fortë me njëri tjetrin, ndërsa burime ekskluzive për këtë media kanë treguar se dysh janë shumë të lumtur së bashku dhe po presin me padurim që kjo lidjet e zgja sa më shumë. Të dy janë shumë të lumëtur dhe shumë mirë bashkë, ata shionjë shoqërinë njëri tjetërit dhe kajlua një kote mrekulueshme në gajlas e bashku. Ata ishin super të dashur duke qeshur dhe duke bërë shakamet e gjithë rëth tyre. Dyshja duke se po kajlone një kote mirë. Pit dhe Deramon, kajluan vitin rrisë e bashku me pushime në Kabo, Meksik, dyshja o dhe tua në për Evropë, duke kajluar momente të bukura me njëri tjetërin. Kulmi i marrëdhënies së tyre erdhi në muajin e Sh. Valentinit, aty ku aktori i dhuroi një dhuratë buqe të madhe me lule rozë. Si një shenjë që raporti tyre tashmë është konsoliduar dhe ka marrë përmasa tepër serioze.